E si do kishte lezet kjo emision pa e pasur një vajzë të vogël. Bëhet fjalë për Una Kajtoazin e cila është 10 vjeçare e që merret me sportin e gjimnastikës. Madje Una na ka premtuar që në ushtrimet të saj që i ka 3 herë në javë, më na marrë edhe neve stafin e emisionit me shku me i shiku ushtrimet e saj. Sepse kemi shtu pak peshë në pandemi e kemi nevojë dhe na pak në udhëpsu. Në vazhdim Una Kajtoazin. Një vajzë e vogël e cila merret me gjimnastikë. Është kjo Una Kajtoazi, nxënëse klasës së 4-të. Ajo do na tregojë më shumë për veten e saj. Përshëndetje miq e emisionit Nxëm. Unë jam Una, sot do t'ju tregoj disa gjëra për gjimnastikën. Ajo është në shkollën e gjimnastikës Omnisport e vjen ushtrime 3 herë në javë. E Una për Nxëm thotë se këtë sport e do shumë. Unë mirëm që 4 vite me gjimnastikë edhe unë pëlqen. Se ka shumë aktivitete dhe e kumë provu, tani këtë e kumë provu, unë ka për që ma shumë. Në grupin e Una Kajtoazit janë për afërsisht të 10 veta, e që trajnon nga Bujar Zatrishi e Mirland Goashi. Bukurosha 10 vjeqare për mandojët e ushtrimeve që bënë. Atë ushtrojmë back handspring, double backflip dhe backflip e tjera. Federata Gjimnastikës organizon edhe gara që ajo është përblyer me disa çmime. Jam përblyer me 2 medalje nga Federata e Gjimnastikës. Kjo është me 28 nëntor 2018 e kjo është vitin e kalum. Sportistja e re më tutje nga të regon edhe të mirat e këti sporti duke pohuar faktin që edhe në të ardhmen me ndonë të meret me gjimnastikë. E shpreson se periudha gjatë e pandemis të kaloj sa më shpejt në mënyrë që të organizohen edhe më shumë gara, ku nga këto mund të marrin edhe çmime. E për fund Una për moshatarët e saj e ka një mesazh. Mesazhi im për të gjithë moshatarëve të mi është që t'ja nisin gjimnastikën së më shpejt sepse është një sport shumë i mirë dhe i lehtë dhe është i shëndetshëm për trupin tënd dhe për mendjen tënde.